Ua, ua, zemër, ma ka knaqë pasha shpirtin e nënë. Ah, pa mirë ja kanë. A këni po jo? Pa mirë ja, nasht. Ah, ua, pasha Zoti, ma t'i lojme, ma t'i. Ua, pa di hova, bre. A ke po ti po shpirtin e nënë. Ua, a të ka knaqë edhe ty, bre? Pa mirë, nasht, ah, Ua, pasha Zoti. E, po mirë u bo, bre. Ma ka knos zemrën. Qe, peshe? Lëshin ma ka knos. Pasha Zotin. Zemrën, që më shri, më ka knos. Pasha, po mirë u bo. Ua, nasht, bre. Ja, ma mirë, s'ka kush ka ma mirë. Ama, knos i kanë, nasht. Ku, që? Po, ah. Që edhe ata, që edhe ata kanë këshyrë, që... Po, e kanë këshyrë. A, mi, a, Për mara. Ku, Allah hile, ty ku të la përshtypje ma shumë ti? Ma shumë dhe kur ja ka rros golën e tretë Barcelona. Ha! Ha, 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 ha. O, daj! O, daj! Unë nuk kesh të folë për sport, o vllau jem. Unë e kesh të bo llaf për Gjermonin. Po? Për Bejen. Bejen? Bejen. A di që e rrëzun Serbin provim, që e qunë për vjesht, për me hi n'Evropë. Që e Ah, Gjermoni! Gjermoni, ngrrk, ah, ah. Po. Mire ko, se një me Gjermoni. Aj, edhe mi gjeni pak para se më dek pa thonë. Burra, unë e po des, veç me maqinë Opel ty benko. Gjermoni e ka prodhue. Opelin a? Po? E kush ka thonë? Mi gjeni ka thonë, kuj lash. Qa ki jo vlo, qa të ka hup? O, e kum lonë dëhonin, bre? Pa një do shumë mirë që e ke lonë? Po, s'pe di ku e kum lonë. Aha, po le krejt o vëllau. Se po mirresh me dohan? Ta su zemrën, ta su. Pse s'po mirresh me naj sport, o vllau jem? Me sport? Që sporti, që? Po, është familje që kinë unë. Qa po kesh, bre? Qa kinë unë de? Jëm prej të urru. Po, është familjen qa kinë kry? Në kry? Po. Kur gjë mëre? Për kur gjë di? Nalë veç pak. E që ta vesh, a i ki dytë, po? Po. E a i ki dytë qelë? Që kë po? Po. Edhe kë qelë. Dytë për herë qela? Qelë, qelë, qelë. Bre, thesha që ka o trullov, kë po ta rrok katrunin pra moja, o vlloja. Që? Ma mirë që më dhe ti se mu konë dikush ma i meshëm. A këtë gara, a këtë më të më shkë grotëm jashtë. Ha? A? A me ti ndeti? Rrym, apo keni rrym? Rrym? Po. Po çfarë rryme vëlla, unë jetoj në Vushtrri. Na pi Skënderbeu tek ne i kem reduktimet 3 me 3 në favor të territ. Më ramen. Bile një ditë, djali tha pa shkaj në shkollë, e morë dhe thash të qej në shkollë dhe e disha që kom i roka semaforat, e thash t'ja mësej semaforat. Po? E marrë djalin për dore, kur a vytëm të semaforat, ja bëj, qëre djali jam semaforat, më drita atje? Po. Por djali tha? Po, pisho e tani? Thash, ka dole, a pjashe dritat? Pjasho e tani? Po sho djali jam, mos më shkon nerva, ngase reklama u konë aty, e ke po? Kur është e kuqja, mos të honë shtatë si dresën e me tentu me dalë anej, se të shkelin kjerë dhe të bojtë shë. Po, e që me bure? Tha sho djali jam ngë, kur dhezet e verdha, që për shembull u dheze verdha. Po? Edhe, jo, ka dole, ej! O dheze verdha? Djalit jam kaj kallzej, o dheze verdha, dil kon. Mënu është e verdha? Po, s'po të thëmë ty, po djalit jam kon ty kallzu. She këtë verdha, edhe hinën vijat bardha, doj. Edhe i thash, djalit, duhet me prit djali jam, kur dhezet e verdha, me trupu anej se e kish lirë. Kur djali tha, A, po, më shumë shkani edhe pa lidhi po është familjen. Thash pse? O dojtë, a di që nga vështrim, ka 3 orë nuk ka rrym, me ta pritën e 3 orë semafori njes pa shku shkollë. Ka pos. E, sot një javë lukin me borsa me rallën, ju peteni mo. Ah. Si ja ka nisë rryma 5 minut, zhap! Mojem, U nala? u nalë rryma. Mene me men, popullot e nderume mu ka dosh me këshyr lojën me qiri. E, ne. Një me. Në me ma se këqyre, unë se kom këqyre hiç. Kush i dha gollat be? Po ku me këqyra e vanti, apo merr vesh që me qiri me gjithë që shtyllat e gollat e pajsha. Ter. U me qiri. Po. Ah. Qa u bo? Të erdhë naj sana? Po më do këtë e pranova një faks. Faks? Po. Qa pa thet? Po thot një lajm shumë i gëzuar për pleq. A ka pleq të? Prej nesër e tutje penzionet do t'ipen ma nalt. Demek në kat dytë në bankë aty. Tal, ti hajde pas ke këqyrë lojnë me qiri se t'u kanë orë rryma. Pa. A unë si mu kanë orë rryma? Të rrep t'ja kom rrosë gjumë. Edhe, atë kam jaran. Po. O, fort e duket dres. Po, më thanë. Pa shazë. Atë kam jaran. Po de? A në de ka dalëm së gotë. E qatë natë qirosh, a ditë që unë rryma, qirosh Po. me flejt, të kom pa ëndër. Po? Po, dëgjysh, u që dita. Mi dha 25 euro, the me rrishtu pore, që u bo me të s'di. Atë kam jaran? Po. Atë kam shek? Po. Moja të 25 euro, kur mos m'i kthe mo? 25 euro? A, qysh jeni kështu, a jeni mirë? Mirë jena. Ti me sport s'mirësh, po mirësh me muzikë më duket. Po i çfarë sporti e vlla, që sporti jot, hiqe këta, se tu ka nalë gjaku, dje e rru. Qa ashtu? Unë nuk merrna me sport, sigur kë, se peshin edhe vetë pasojat e sportit, unë po vlla po merrna me muzikë. Ma let, ma kallaj, ku, kuqa pe knaj një konga, Hajt, hajt pak. pe, pe knaj një konga indisht. Që indisht? A, a t'ja knaj pak? Që shqiptar indisht? A, a t'e knaj, por, zut. Hajt, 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 që këngojnë. Ka me më qyre. Hajt, se po knaj. Hajde. Tom som noi re tom som noi tulla tut hani me hare konkinaro re Tom som noi re tom som noi tulla Ba, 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 tut ba. hani me Lebe, por zoti, po u sens po të marr vesh. Çka e ka thu? Pa, që s'di që pa thëmën, me kënu di. Hajde love jam diçka tjetër mos i lën njerëzit. Hajde diçka tjetër. A, greqisht, a kënaj greqisht. Hajde greqisht. Reno, hori, reno, me la barca na shushacho, de la rascapito sanjo, de la rascapito sanjo, reno, Ba, ba. hori, re... A? S'po dhez. Pse? Nuk po dhez greqisht. Ani që arabisht, që? Hajde arabisht të provoj. بحبك جدا حبك غشيوك بعيوني يا حبك ليش يا عمري يا حب Bol, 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 bol. Shqiptar janë krejt. Ah. A di shqip e vllona e kom? Ai shqip diçka pak, pak, pak. Shqip? Shqip. Po s'di ja marrin vesh. U, Hajde. jo, shqip. ha, Po. A këdhe një shqip? Hajde, po, bashkë. Na ka quki na traktora me i punu nuna toka tona ho. Na ka quki na traktora me i punu na toka tona ho. Tanga manga na ka chok bagorio, chena me chana ka chok Si kjo është shqip, o vlla. Se bre vlla, po pse po kënën ti, po ti as shqip as pas ke lidhje në muzikë. Çka po të vi më kënu? Qysh që pa të vynë, o vlla? Po t'ja di që unë kam u martu që tash. E? E a di sa kushton një këngëtar aty me marrë? Sa kushton? 2000 euro. E tash? E sa e marrë ato unë e kënaj vet. Ja marrë bobës 2000 euro dhe bakshishin e daj përgjysë me muzikanta. Që ku e kena imi për mas? Mirin, vin, ta, kallin, dorsë, më hajvan. E ku mi gjetë ata? Që ku mi qinë gue? Po që të mërë këna imi më pas kene? U, po, po, a shkojna folë me ta. Natën e Ej, mirë. Natën e mirë, ha?